Ja, një herë po du me pyet qysh e kanë fillu karrierën, qysh ja kanë nis rrugëtimi juj në muzikë. Okej. E ku ju kon ideja mas pari e jotja, a? Jo, drejtë me thonë që jemi kohë të net, kur duri jo pse vëdhas pak në një se kohë porë. E me ma mirë ba shtjelva, jo bre kënani se ko pore. Po, tha vëllaj, që keni kry për shkollë, tha ti tha me lexu, a ti thash, po, thash, unë jo për veti, tha pse, tha për te për librat e trashë, me burku me lexu, tha që aty. Po, të te për librat e trashë, po, të, se janë nisi këta të ullë. Shë që, neve, me të vërtet, se nështë ta thujnë krejt, po për një mene ka kënu baba, po edhe nëna, po jo kështu të njoftën, dhe me Po dhe jo me bo jo albuma me sena kre, po kanë kënu për qef edhe. Kështu që, sidomos, nëna të dytë, Rahmet po, se nuk janë, tash, kongën fitilet e lomës e kemë pi nënës. Na, që kena këndu mas pari. Që u kënu këtë në herë me defa, me sene Me defa, po, aja po. Ajo konga do t'i kallim, që ajo a? Po, po, do t'i kallim fitilat të konë, edhe kanë ripërpunu, atin, edhe mande e kanë bo 100 vetë, po, nona e këtënve e ka kënu mas pari. E, do me thonë të në na, me një herë mas nënës. E kemi kënu, e kemi pas gjithim, edhe baba gjithashtu, do me ka qenë rapsod. Rapsod, po. Rapsod ka qenë, kështu që s'na ka shty kërkush. Po. Kuptuhet, unë kum fillu i pari, edhe tani, këta s'kishin çka me bon, hajtë kënujmë edhe një. S'po të lojna vetë. S'po të lojna vetë. Po. Se qysh kanë me thirë? Edhe kështu që të gjithë kanë Zvicër atje, në shkollë, Izeti për bubnje, Bika klarinet, saksofon, Nesriti, kë krejt dhe instrumenteve jo bjen, drejtë me thonë, po, as njënës mirë si bjen. O, njënit i mëshën mirë. As zotin. Shumë mirë Nesriti. Dora huj vetë saksofonin të shën. Qartë. Qartë. I vetmi është Nesriti i cili të gjithë I shkojnë krejt instrumentet. Krejt instrumentet, me gitare, me violin, me Na njoni me kon smut. Na Nusreti i zavendëson. Jo, edhe Beka ko me, po, po. të dy me sinta, sene, unë drejt, me thonë qiftelijes gitarës, ka pa, po, defit, po, që të sens di. S'ka lidhe, boll jeni se cile për këtënve e krym punën e vetë, ti je ai lideri po më duket, edhe në këndim edhe kështu, a je ma shumë në vokala, edhe Po Glavica? Po. Jo, të gjithë së bashku. Atja ka zeni veç me po Glavica, me po Glavica. Qa është? Po Glavica të indianët ata, dhe ajo kryesori, ajo kryesori bre, bosi i indianëve, po Glavica. Bjen një aeroplan në gjungull, edhe pështon veç njoni. O, mu qi, nona, a din kur të shen gjungull, veç i vjen një zopis naltit, thot, ju, ju, veç vazhdo. Edhe i jep një farë besimi edhe ky të ngojt, të ngojt. Kur të kthen kryt një 20 as indian të e njek. O, mu qi, nona, apet qaj zoni pis naltit, ju, ju, veç hec. Ke kthen kryt 200 veta mrapa, a, o, që mu qi, nona, o, ju, bre, veç hec. Edhe vap del pi asaj gjunglës me një farë fushe, 20.000. O, mu qi, nona, ju, të kum thonë, ju, shko gjeje po Glavicën edhe pështyje në ftyrë. Ky e ngën, shkon aty, e gjena i ullën aty mas nalti, i rrethun pjetën me ketë, pu, në ftyrë. Pret tash çapi thot ai, e që tash tu ka qi nona.